Lideri i partisë Liris Ilir Metas shëroi mungesën e emrit të kryetarit të koalicionit dhe bashkë fitojmë në fletën e votimit duke theksuar se në këtë zgjedhje nuk garon Meta apo Sali Berisha, por ekipi i opozitës për 61 bashkitë vendit. Sipas Metës, pavarësisht përpjekjeve, të gjithë qytetarët janë të qartë se cilët janë kandidatët e opozitës në Tiranë, Durrës, Elbasan e kudo tjetër. Në Tiranë, ja ku kemi në listë në Tiranës që ta dinë qytetarët që do të votohet, nuk është as Ilir Meta, as Sali Berisha. Është një Ilir tjetër, është Ilir Ali Mehmeti. Një doktor shumë i njohur që e dini ju të gjithë, edhe e njohin gjithë Shqipërinë se kush është. Doni tjerë ju, po është Silva Caka, një juriste me shumë integritet. Meta është ndalur edhe tek pikpyetjet e kundërshtarëve politik për fondet me të cilat po financohet koalicioni Bashk Fitojmë dhe veçanërisht hapja e fushatës. Sipas Metës, media do të marrë çdo përgjigje nga personat përgjegjës për financat. Do të jenë të detyruar të përpiqen her pas here për të shmangur gjithë thelbin e kësaj gare elektorale të 14 majit, e cila bëhet për të shpëtuar bashkitë tona nga vjedhja përbindshme që ka bërë Edi Rama në këto 4 vite, pra për ta shmangur tek mistres lëqe të tila. Ndërka Shmeta ka replikuar në distancë edhe me Nkileda Libeaj në Gazmend Bardhin, të cilet kanë kritikuar aleancën me Partinë e Liris, duke u kujtuar të gjitha rastet kur LSI ka ndihmuar opozitën të fitojë zgjedhjet, duke nisur nga viti 2005.